Zoti President, pse andikuat ju tek deputeti 61 që votoi kabinetin e Abdullah Hotit, mos gaboj nga Partia Socialdemokrate, dhe pse e bot këto? A ju takon juve si presidenti i Republikës të përfshiheni në lobime pro apo kundër një kryeministri në Kosovë, kur në fakt detyra juve kushtetuese është vetëm dekretimi i tij? Unë nuk jam i përfshirë as në lobim në favor apo në disfavor të këtij apo atij lideri, të këtij formacioni apo atij formacioni, por të jemi të qartë, unë jam president me trashëgimi politike. Nuk jam i zgjedhur në kuluareve apo matematika ose ndonjë president teknik. Dhe natyrisht se unë respektoj kushtetutën e vendit tim, që më jep të drejtë, por edhe përgjegjësinë të njëjtën kohë kërkohet nga unë që të mirëmbaj funksionimin demokratik të institucioneve të Republikës së Kosovës. Unë takohem me gjithë liderët e gjitha partive politike, bisedoj, edhe sugjeroj, edhe nëse kërkon ndonjë këshill nga ana ime, këshilloj. Pra ju po thonin... Zoti deputet në fjalë ka kërkuar mendimin tim. Unë i kom dhënë sugjerimin që do ishte mirë, natyrisht, do ishte me interes, i kom theksuar që të ndërtohen institucionet. Mirë po, ju e dini edhe mocionin e votbesimit ka qenë me 85 vota për shkarkimin e ish kryeministrit, kështu që nuk ka kjo çështje ku që të bëj rrafshin personal ky apo pra ju do ta kishit bërë një gjë nëse Albin Kurti do kishte mbetur për një vot nëpër të stabilitetit të qeverisë dhe institucioneve, do ja kishte zgjedhur Albin Kurti të votën e 61? Unë edhe zotin Kurti e kam këshilluar dhe kam dhënë rekomandime të cilat sikur ti respektonte se do ishte në zyrë. Disa prej tyre i ka respektuar dhe ka shtyr për 45 ditë, veçanti që të punoj më seriozisht me partnerët e koalicionit, tjetër të fokusohet në çështje zhvillimore dhe natyrisht jetë një raport korrekt, konstruktiv, i përgjithshëm dhe vllazëror me Shqipërinë, të ketë kujdes në raport me Serbinë që të mos hapet aq shumë, dhe në anën tjetër dhe të mos jetë aq miqësor me ta, me Beogradin, dhe në anën tjetër kam këshilluar shumë qartë që të jetë shumë i kujdesshëm për të ruajtur si sy të ballit rapportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jo të kalon në raporte armiqësisë. Pra ju thoni, këto janë arsyet pse zoti Kurti u rrëzua? Se ju thoni, po të më kishte ndjekur edhe këto këshilla, sot do ishte akoma në detyrë. Kuadri bashkëbisedimit ka qenë këto, ndërsa arsyet e shkarkimit i gjithë bota, partneri i koalicionit është larguar nga qeveria, pastaj ju mbledh partitë politike dhe liderët e gjitha partive politike do të kanë vendosur që të shkohet në një veprim të tillë. Votimi ka qenë i hapur në Kuvendin e Kosovës me 85 vota shkarkim, pra 2/3 e deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Ka qenë qeveria me jetë shkurtër në historinë politike të vendit, por ma tepër mund të them që është vetë shkarkuar nga gabimet e veta se sa që ka pasur dikur ndonjë aspirat, synim apo plan. Ju duket normale që një qeveri të shkarkojë për ato arsye në ato rrethana pandemie kur temi kriza shëndetësore, shëndetit publik ishte më rëndësishme se diçka tjetër? Kosova është një shtet i ri, por me demokraci të pjekur, funksionale. Kosova ka kapacitete që është përballur edhe me pandemin përmes Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe jo nga politika, dhe në të njëjtën kohë ka treguar zotësi të funksionimit dhe veprimit të demokracisë. Kështu që unë mendoj që çdo vendim në çdo kohë të përfaqësuesve legjitim të zgjedhur në mënyrë të drejtë për drejtë qytetarëve janë vendime që duhet me i vlerësu, dhe unë nuk mendoj që gjithë ata njerëz 85 deputet të partive të ndryshme që nuk pajtojnë fare me njëra tjetrën mund të ketë bashkuar aq shumë më tepër se sa lëshimet e ish kryeministit apo gabimet e tij apo e din edhe ai vetë se si ka vepruar dhe si ka komunikuar në raport edhe me opozitën, por edhe me partnerët e
koalicionit. Por nuk është e imja që të komentoj ato çështjet brendshme ndërpartijake, sepse si presidenti i vendit do të mundohem maksimalisht të kultivoj unitetin politik dhe qytetar. Megjithatë, zoti president,